ashtu përveç se tash fundja fundit. Ç'të them? Ç'të them? Nëse secili në fund ditës e ka për veten e vet atë ç'të themi ne tani. Oj shoku jam. Dosti. Unë jam dost. Po, zemrën dosti. Dosti jam. Po, po unë s'jam mashkull. Jem dhe ti dosti jem. S'jam mashkull. Ja, dosti është një si. Nëse që tho, merr pak kohë për veten tënde, mos u fokuso 100%, apo ta thënë dhe një herë tjetër, jo pse unë s'dua, se unë jam e para që du të shikoj bashkë, du gjëra të bukura, du dashuri, ama prit se mbi të gjitha vlen vetja jote, se të gjithë vejnë veten e vet mbi çdo gjëje, kjo dihet. Të jetë filanja, fistiku dhe unë, në fillimet e mia, unë gjithmonë kam menduar për veten time para si çdo njeri. Pastaj mendon për tjetrin kur ke diçka konkrete edhe stabël. Për momentin nuk jeni asgjë dhe nuk mund të mendosh shumë afatgjatë edhe unë sikur ta dija e ndjej dhe e kam shpreh edhe te dhoma rrëfimit këtë gjënë, që nuk e di pse po sikur Kam frikë se Selina nuk do vazhdojë, domethënë, këtë njohje ose diçka, sepse ka lojën me Mirin dhe po, i, i, i prishet loja, imazhi, krejta. Për zotin, për zotin e kam thënë te dhoma rrëfimit para 2-3 ditëve. Qështu të ju prish imazhi? Qështu të ju prish imazhi?